Zoti Lazani, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Keni kontakte me autoritetet e shëndetësisë apo të qeverisë? Ka ndonjë shenjë se kur mund të rinisë basketbolli? Ne jemi gjithmonë me shpresën se një ditë do hapet dhe basketbolli, por jemi të keqardhur për faktin se çdo sport është hapur në Shqipëri dhe vetëm sallat e mbyllura, veçanërisht ku luhet basketbolli, janë akoma të mbyllura. Keqardhur akoma më tepër për faktin se vetëm në Shqipëri ndodh ky fenomen dhe në asnjë vend rreth rrotull nesh apo në Europë nuk ekziston një problem i tillë. Jemi të fundit që po e vuajmë këtë lloj situatë. Nuk besoj se pallatet e sportit janë vatra të COVID-19-s, por natyrshëm do të mendoja që nuk ka marrë vëmendjen e duhur, edhe pse ne që nga data 28 maj kemi pas kontakte të vazhdueshme, korrespondencë të vazhdueshme, kemi përgatitur një sër dokumentacionesh për një hapje të mundshme, por fatkeqësisht në momentin që po flasim jemi në pritje dhe akoma nuk kemi një sinjal qoftë dhe negativ. Tonë se nuk zhvillohet ky lloj sportit, nuk hapen këto vallate sportit dhe ne të dimë si të veprojmë me anëtarët tonë dhe mos bëjmë figurë të shëmtuar me ndërkombëtarët, të cilët tashmë kanë hedhë shortin, kanë programuar aktivitetet, të program të cilin ne ja kemi vënë komisionit anti-Covid, ja kemi vënë në dispozicion që në gusht për të kthyer përgjigje dhe fatkeqësisht duke mos marrë përgjigje nga ato nuk kemi kthyer përgjigje as në partnerët tanë. Pra, situata është agravuar që shumë sa që jemi në limitet e një figure shumë të keqe në ndërkombëtarët, por një figure shumë të keqe dhe me anëtarët tonë të cilët presin momentin për të filluar veprimtaritë. Si ka ndikuar kjo situatë edhe tek sportistët, duke qenë se ata kanë pasur edhe të pamundur stërvitjen në ambientet e brendshme në gjendjen e sportistëve? Që situata është me të gjithë anëtarët tonë, situata është e padyshueshme, sepse të gjithë dëshirojnë, gjithë shohin që rreth rrotull zhvillohet veprimtaria dhe natyrisht edhe ato kanë ato pasionet e tyre, dëshirat e tyre për të ballafaqu. Por nuk mund të futesh direkt në ballafaqim sa do vonë të jetë ky hapje, nuk mund të futesh pa u përgatitur. Ne në nëntor fillojmë aktivitetet ndërkombëtare, të cilat në një formë të ndryshme nga herë të tjera si rezultati kësaj pandemie. FIBA e ka organizuar një formë tjetër, pra do të luhet me sistem grumbullimit. Ne do të detyrohemi që të zbatojmë një protokoll shumë strikt që ato na kanë sjell, pra përpara se ekipi të shkojë në vendin ku do zhvillohet aktiviteti respektivisht për femrat në Turqi dhe për meshkujt në Portugali, ne do të bëjmë detyrimisht dy kontrole të standardit që ato kanë përcaktuar, do të shkojmë 3 ditë përpara dhe do të bëhet kontrolli atje, por problemi jonë më i madhi është që ku do të stërviten, kur do stërviten, si do përgatiten për të përfaqësuar Shqipërinë në këto evente kaq të rëndësishme europiane. Pra, aktiviteti kombëtar është në prerje, është nuk dimë se kur do të fillojnë. Ne, qeveria shqiptare dhe ne kemi bënë një marrëveshje me Federatën e Kosovës dhe qeveria shqiptare me qeverinë e Kosovës për të startu me ligën unike, Pa. e cila është planifikuar të fillojë me datën 31 tetor. Pra, janë një sër problemesh që për ne po na agravojnë situatën dhe po na bëjnë pamundur organizimin normal të veprimtarive. Rreth rrotull nesh, jo vetëm që janë hap sallat, por njëkohësisht ato po bëhen dhe me spektator. Pra, duhet një lloj përgjegjësie nga këto struktura që natyrisht kanë përgjegjësinë, kanë Pa. situatën e vështirë e tjera e tjera, por nuk mund të lehet jashtë vëmendjes dhe një aspekt ka qenë rëndësishëm saç është edhe aspekti jon. Zoti Lazani, faleminderit. Shpresoj që shqetësimet tuaja të marrë një përgjigje. Faleminderit dhe juve që më dhatë mundësinë.